Përshëndetje, po nisni Virtual Wars. Unë jam Jeta Kasemi, do të shohim së bashku reagimet e fundit në rrjetet sociale. Në një kohë kur Spak dhe kryetari i saj Altin Dumani po sulmohen nga kryetari i Partisë Lirisë Ilir Meta, Perëndimi ka reaguar. Bashkimi Evropian në Tiranë ka bërë një reagim në platformën X përsa i përket sulmeve të fundit kundrejt Spak, të cilat i quajnë të papranueshme në një demokraci. Sulmet apo intimidimet kundër anëtarëve të gjyqësorit nuk kanë vend në demokracinë, mbështesin dënimin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë të deklaratave të fundit të papranueshme publike të drejtuara kundër Spak. Bashkimi Evropian qëndron pranë magjistratëve dhe profesionistëve shqiptar të angazhuar në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Shohim së bashku edhe deklaratën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ambasadës së Shteteve të Bashkuara Amerikës në Tiranë, të cilët gjithashtu ritheksojnë mbështetjen për organet e drejtësisë që kërkojnë të japin fund pandëshkueshmërisë në reagimin e tyre, përshëndetë dënimin nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, i cili një ditë më parë në fakt ka reaguar dhe ka shprehur shqetësimet për deklarimet e subjekteve të veçanta në mediat audiovizive dhe ato elektronike lidhur me prokurorët e prokurorisë së posaçme dhe kreun e saj. Gjithashtu theksohet se SBA qëndron në krah të shumicës dërmuese të qytetarëve shqiptar që mbështesin institucionet e reja të drejtësisë dhe rolin ky që ato luajnë në demokracinë e Shqipërisë. Për të vijuar me reagimin e Mbretërisë së Bashkuar dhe ambasadës britanike në Tiranë, ambasadori britanik Alastair King Smith përsëriti mbështetjen e fortë të Mbretërisë së Bashkuar për prokurorinë e posaçme në Shqipëri SPAK dhe përpjekjet e saj etike për përmirësimin e llogaridhënies dhe për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë në interes të gjithë qytetarëve shqiptar. Ai konfirmoi në takimin e përbashkët të donatorëve të SPAK javën e kaluar angazhimin e Mbretërisë së Bashkuar për të ofruar asistencë shtesë dhe ngritjen e kapaciteteve për punën e SPAK në përputhje me memorandumin e mirëkuptimit të nënshkruar nga kryeprokurori i posaçëm Altin Dumani dhe Agjencia Kombëtare kundër Krimit, si edhe hetimet e përbashkëta me agjencitë të tjera lizbë tuese të Mbretërisë së Bashkuar. Ndërkohë që deputetja demokrate Jorida Tabaku ka atakuar Manfred Weber, i cili është presidenti i Partisë Evropiane të Njerëzve, dhe që ka shprehur pikërisht diskutimet me të mbi zgjerimin e Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë. Na duhet të forcojmë më shumë Bashkimin Evropian duke zgjeruar atë, dhe kjo parti ka qenë realisht një mbështetëse e zgjerimit mbi bazën e meritokracisë. Një hap drejt Bashkimit Evropian do të thotë një Shqipëri më e mirë për të gjithë, e domosdoshme dhe etike bashkëpunimi i Partisë Demokratike me EPP, në një leadership që mund dhe dohet drejtoj Shqipërinë drejt procesit të integrimit. Një Europë që ndan vizionin e së djathtës së Partisë Evropiane të Njerëzve është më e sigurt dhe më e aftë përballen me sfidat e sotme. Një Shqipëri që ndan vizionin e djathtës e vlerave dhe besimit tek aftësisë ndryshuese të njerëzit, ka shkruar Jorida Tabaku pasi ka ndarë edhe imazhin të takimit me Manfred Weber, presidenti i Partisë Evropiane të Njerëzve. Ndërkohë, për të vijuar në fakt me ngjarjen e 16 prillit, ku Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës votoi pro edhe anëtarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Tirana zyrtare ka përshëndetur këtë votim, në të shohim së bashku reagimet e fundit, një ndërta është edhe presidenti i Republikës së Shqipërisë Bajram Begaj, i cili u shpreh se tani më duhet pritet hapi final dhe më pas momenti i merituar për të festuar këtë arritje. Nga ana tjetër, kryeministri Edi Rama ka shprehur se ky është një hap historik dhe i drejtë, pranimi i Kosovës si anëtare e Komunitetit të Shteteve të Këshillit të Evropës. Kreu i Qeverisë Shqiptare falenderon të gjithë miqt dhe partnerët në Asamblen Parlamentare për këtë mbështetje që i dhanë Kosovës atë që ka i takonte dhe i bërë ndër vetë Këshilli i Evropës. Rama shprehe se në maj në Komitetin e Ministrave të gjithë duhet të bëjnë të vetëm gjë të dukur. Vulosjen e këtij anëtarësimi pa të cilin mozaiku evropian i Këshillit të Evropës i mungon një gur i pamohueshëm dhe i pazëvendësueshëm. Shohim së bashku dhe reagimin e ministrit të jashtëm Shqipërisë Igi Hasani, i cili shpreh se ky vendim është një njohje e progresit dhe potencialit të Kosovës, një hap vendimtar drejt rritjes së bashkëpunimit, stabilitetit dhe prosperitetit për popullin e Kosovës dhe një dëshmi e përkushtimit ndaj vlerave evropiane. Ndërkohë që ministri i jashtëm Igi Hasani gjithashtu ka takuar në Hag edhe ish presidentin e Kosovës Hashim Thaçi. Në një video të bërë publike në platformën X, Hasani shpreh se e gjeta në gjendje të mirë shpirtërore, optimist dhe me besim të palëkundur që e drejta do të triumfoj. Ishte vërtet mbreslën se kur ajo ti ekuilibri brendshëm, qetësia edhe kthjellësia vizionit që ka për të ardhmen. I vetëdijshëm se proceset gjyqësore janë një maraton me të përpjeta dhe të tatpjeta. Garën e fiton ai që është i përgatitur psikologjikisht, theksoi Hasani. Populli shqiptar nuk i haron as përpjekjet, as sakrificat e bijve të tij, ashtu si dje në luftë edhe sot në paqe. Hasani shpreh se një mbres e pashlyeshme për mua si ministrim jashtëm i Republikës së Shqipërisë, por edhe si qytetar dhe admirues të përpjekjes së Hashim Thaçit dhe të gjithë burrave aty që janë brenda në këtë gjykatë
për lirinë e Kosovës. Duke qëndruar në Kosovë, flasim pikërisht për një ngjarje që ka shokuar të gjithë opinionin publik. 17 prilli është vendosur edhe ditë zie kombëtare, sipas edhe një lajmërimi të presidentes së Republikës së Kosovës Vjosa Osmani, pas dy ngjarjeve dritëruese ku dy gra u vranë si pasojë të shtënave me armë nga partnerët e tyre. Me 16 prill, para ditën e 16 prillit, Gjuljeta Ukella humbi jetën si pasojë e sulmit të bashortit të saj në banesën e tyre në qytetin e Pejës. Një ndihmë stomatologe, nën e tre fëmijëve, Gjuljeta Ukella u godit në ballë nga partneri i saj. Në fakt, ka informacione të reja të cilat ka dalë dhe për qarkullojnë në rrjetet sociale, do të shohim së bashku një reagim që vjen nga një afërm e Gjuljetës, e cila shpreh se në fakt, viktima e ndjera e ka mbrojtur dhe e ka dashur shumë partnerin e saj, autorin e ngjarjes Edmond Lajçi. Në një mesazh emocionues, emocional, ajo shpreh se Gjuljet ndoshta mendoj që vuajtjet e tua u mbyllën, tani pushoj në paqe, ne dhe familja jote që ai shumë të dashëm, do jetojmë me dhimbje të madhe për jetë pikëlluar, por do të ruajmë kujtimet më të bukura me ty dhe për ty. Ndërkohë që një tjetër informacion që vjen ditën e sotme 17 prill është edhe ndarja nga jeta e nënës së autorit Edmond Lajçi. Ajo u nda nga jeta edhe në orët e para të 17 prillit si pasojë e një sëmundje të rëndë, ndërkohë që i biri i saj, autori i kësaj ngjarje të rëndë, është i arrestuar dhe vijojnë edhe hetimet në lidhje me të. Për sa i përket ditës së zgjidhjes, ka pasur reagime të shumta në rrjetet sociale. Fillimisht u bën thirrje, thirrje për të përkujtuar edhe këto dy gra të reja nëna, me fjalë për Gjuljeta Ukellën dhe Erona Çoklin, e cila u nda nga jeta pikërisht pas edhe qëllimit me armë zjarri nga ish partneri i saj, si pasoj pak të ndyshohet se mes tyre kishte konflikte për kujdestarinë e fëmijës, ndërkohë që leqojmë reagimet e ambasadorve perëndimor të Bashkimit Evropian në Kosovë, është ambasadori Jeff Hovenier i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i cili shpreh se qëndrojmë me popullin e Kosovës, teksa observojmë edhe ditën kombëtare të zis, duke nderuar dhe duke kujtuar edhe viktimat e femicidit dhe të gjitha grave kosovare të cilat janë viktima të dhunës në familje dhe vrasjet dhe aktet e fundit të dhunës në familje, tregon faktin e nevojën urgjente për të adresuar dhe për të parandaluar të gjitha format e kësaj dhunë. Ne kundrejt grave dhe vajzave duhet që të ndërtojmë një shoqëri ku çdo individ ka të drejtën të jetojë pa frikë dhe pa u dëmtuar. Ndërkohë një reagim vjen edhe nga ambasadori gjerman Jon Rod, i cili në të njëjtën linjë në fakt shpreh se rastet e fundit të dhunës me bazë gjinore në Kosovë janë shokuese për të gjithë. Ne jemi bashkë me popullin e Kosovës sot në këtë ditë zie dhe shprehim simpatinë tonë për të gjithë ata që janë duke vuajtur edhe humbjen e të dashurve të tyre dhe theksojmë dhe përkushtimin për të punuar drejt fundit të dhunës me bazë gjinore. Që prej 16 prillit ka pasur protesta në qytete të ndryshme të Kosovës, në Prishtinë, në Ferizaj, aty ku ndodhi edhe ngjarje e rëndë ku Erona Çokli humbi jetën, por edhe ditën e sotme 17 prill, një protestë në qytetin e Pejës ku e para në marshim ishte edhe e bija e të ndjerës Gjuljeta Ukella. Një moment gjithashtu dritërues dhe emocionues edhe ndër të shumtat marshime fatkeqësisht të cilat bëhen për të shtuar edhe zërin e fort kundër vrasjeve viktimave të femicidit dhe dhunës me bazë gjinore, dhunës në familje. Në fakt në rrjetet sociale janë trishtuese shumë video në të cilat përkujtohen të gjitha gratë viktima e dhunës në familje. Për të folur për të tjera informacione, do të rikujtojmë edhe ngjarjet e 13-14 prillit, ku Irani sulmoi me dron dhe raketa balistike edhe hapësirën ajrore dhe Izraelin, territorin e Izraelit, një ngjarje pa precedent, por së fundi ka qenë edhe mediat ndryshme, po specifikisht The Telegraph, të cilët kanë zbuluar edhe përpjekjet e televizionit shtetëror iranian për të tejquar një propagandë me lajme të rreme, duke përdorur video të vjetra për të insinuar se çfarë po ndodhte në Izrael. Kujtojmë që në ndrimin e orëve mes 13 dhe 14 prilli, televizionet kanë qenë ndërkombëtare, kanë qenë transmetime drejt për drejt, ashtu si edhe ABC News, por televizioni shtetëror iranian ishte duke shpërndarë video edhe në rrjetet sociale siç është X, video të ndryshme që supozohej që tregonin në fakt se çfarë po ndodhte. Por një ndërtohesh kjo që shohim në ekran në këto momente.
turma njerëzish që vrapojnë të panikosur dhe ushqit sikur janë izraelit të panikosur që kanë dalë në rrugët duke I shpëtuar në fakte dhe sulmeve me dronë. Por e vërteta është që kjo video është publikuar vetëm një javë më parë kur ylli I muzikës pop, gjithashtu edhe pjesëtar I grupit One Direction, Louis Tomlinson, ishte prezent në Argentinë. Dhe ata që presupozoheshin që ishin izraelitë, në fakt janë fansat e çmendur të Louis Tomlinson, të cilët vraponin edhe në Buenos Aires për të shkrepur një foto dhe për të marrë edhe një autograf. Kjo ishte një ndër të shumta raste ku televizioni shtetëror iranian tentoi në fakt që të krijonte këtë lajm tremë. Le të shohim një tjetër imazh së bashku. Kjo foto tregon zjarrin në pyllin Kilian, një ngjarje që ka ndodhur në muajin shkurt të këtij viti. Ndërkohë që gjithashtu, një tjetër video është një makinë që shpërthen. Por në të vërtetë nuk është një makinë që shpërthen, por është një video edituar ku pjesa e dytë, pjesa e shpërthimit është marrë nga kjo video e postuar në TikTok, është le të themi një shaka e bërë nga një TikToker për t'i treguar bashortes së tij se I shpërtheu mikrovala. Pa kushte atmosferike dhe një situatë meteorologjike të pasagond në Emiratet e Bashkuara Arabe, specifikisht në Dubai, aty ku ra një shi I jashtëzakonshëm intensiv më shumë se në 75 vitet e fundit. Sasia e shiut ishte aq e madhe sa mund të përmblidhej në një vit e gjysmë jetë në Dubai. Aq shumë shi ka rënë në fakt dhe ishte totalisht e pazakont, qendra kombëtare meteorologjike bëri një deklaratë lidhur me rreshtjet e dendura që vazhdojnë në rajone të ndryshme të vendit dhe të cilat shkaktuan shtyrjen e fluturimeve dhe kalimin në metodën e arsimit dhe punës në distancë. Pra, nuk shkojnë në shkollë, nuk shkojnë në punë këtë 17 prill si pasoj e kësaj që po shohim në ekran në këtë momente. Që nga viti 1949, kur kanë filluar të mblidhen të dhënat klimatike, është shënuar sasia më e lartë, bëhet fjalë për 254.8 mm shi në një periudhë më pak se 24 orëshe. Një ngjarje e jashtëzakonshme në historinë e vendit që ka shkaktuar dhe shumë problematika, pasi kanë qenë edhe Komiteti Kombëtar I Emergjencave, Krizave dhe Menaxhimit Katastrofave të Emirateve të Bashkuara Arabe që u bëri thirrje qytetarëve të mos dalin nga shtëpia nëse nuk është e nevojshme, në rajonet ku rreshtjet janë ende duke vijuar me një intensitet të tetë lartë. Aeroporti Ndërkombëtar I Dubait është ndër më të ngarkuarit në nivel botëror dhe I anuloi fluturimet e saj për një kohë mesatarisht të gjatë. Ndërkohë që këto janë edhe vetëtimat që janë parë në qiellin e Dubait në ndryshimin e ditëve. Por për të folur në fakt për diçka e cila është shumë e zhurmshme në botën virtuale për sa I përket një aktiviteti të Emirateve të Bashkuara të Arabe, bëhet fjalë për mbjellja e reve, një term që është tejet në bisedë, I cili ka nisur në fakt edhe në fund të viteve 90, bëhet fjalë për hedhje nëpërmjet avionëve të substancave në mënyrë që të stimulojnë edhe rënjen e shiut, një shi artificial që bie në Dubai. Është një zonë që në fakt është tejet e thatë dhe përpasoi shirat e rrallë janë rezultati fatit apo edhe procesi planifikuar paraprakisht. Programi kërkimor I Arabëve të Emirateve të Bashkuara Arabe për shkencën e rritjes së shiut njoftoi këtë javë se po kërkon mënyra për të zhvilluar aftësinë për të analizuar potencialin e mbjelljes së një reje, edhe më me shumë shqyrtim. Mbjellja e reve përfshin gjenerimin artificial të shiut duke implementuar rret me grimca të jodurit të argjendit, I cili përdoret shpesh si katalizator që shpërthen rret një substancë verdhë, është joduri I argjendit, që mund të fakte edhe ta kemi njohur në klasat e shkencës të kimisë. Por ky proces manipulues nuk është I ri, prej viteve në fund të viteve 1990, raportohet se provon një minimum prej 15% rreshje shtesë për çdo vit. Ka pasur shumë njerëz se cilët kanë shprehur se ky shi pazakon mund të jetë si pasoj edhe i shtimit të mbjelljes së res, pra I shiut artificial, pasi ekspertët meteorologjik pritet të kryen deri në 300 misione të mbjelljes së reve në të gjithë Emiratet e Bashkuara Arabe në këtë vit 2024. Siç shihet edhe në ekran, kjo është mënyra se si ajo bëhet, në momentin që koha moti është I tillë në Dubai në Emiratet e Bashkuara Arabe kur del një re, avioni më njëherë shkon sipër kësaj reje dhe përpasoi hedhë edhe këto grimca të jodurit të argjendit në mënyrë që të stimulojë edhe rënjen e shiut. Ndërkohë, për të folur për një tjetër lajm I cili na vjen nga Mbretëria e Bashkuar, ku dy persona janë arrestuar dhe janë dënuar pasi kanë kontrabanduar kokainë me vlerë më shumë se 17 milion pound nga Belgjika në bloqe djathi guda dhe në qese të zeza për mbeturinat. Policia e Lancashire tha se personat u arrestuan gjatë një bastisje në një njësi industriale në Blackburn në maj 2023.
ndërkohë që personi që i kontrabandonte, 46 vjeçari, është dënuar me 27 vite burg. Ndërkohë korrieri, 28 vjeç, është dënuar me 16 vjet burg, por në një deklaratë të mbushur me lojra fjalësh të policisë së Lancashire, i është kërkuar në fakt edhe të arrestuarve të thonë cheese. Ashtu siç ata kryen në fakt me kontrabandimin e lëndës narkotike kokainë në bllokje djathi. Për ta përmbyllur, do t'i urojmë gëzuar 50 vjetorin ikonës modës britanikës Victoria Beckham, e njohur fillimisht si Victoria Adams, këngëtarja e grupit legendar Spice Girls, e cila gradualisht ngriti edhe shkallët e karrierës duke e ritransformuar veten e saj në një ikonë, një legjend të modës, që në fillimet e saj Victoria Beckham ka qenë tetë e njohur për shfaqjet e saj në koncerte, edhe për lukun e saj tetë trendy, duke u kthyer në fakt në një trendsetter, një person që vendos edhe trendet, edhe le të themi të gjithë rrjedhën e modës në vitet në vazhdim. E në fakt shumë ka shkruar për Victoria Beckham, e cila është edhe bashkëshortja e futbollistit legjendar David Beckham. Ajo në fakt fillimisht nuk konsiderohej si Spice Girls, si ajo njëjë si Posh Spice. Nuk ishte Spice Girls si më e talentuar dhe përgjithsisht opinioni publik ka qenë i tillë, por ajo e tregoi në fakt veten e saj se do të kishte edhe jetëgjësinë më të madhe në botën roz, në mediat e showbizit, do të komentoj masivisht edhe për jetën e saj, për punët e saj. Në vitin 2008 Victoria Beckham hapi edhe linjën e saj të veshjeve të modës, gjithashtu sot e kësaj dite nëpërmjet mënyrës se si ajo influencon, ndikon në botën virtuale, duke shprehur në fakt edhe këshillat për ruajtjen e lëkurës, për veshjen, për një jetesë më të mirë, për lifestyle-in. Ajo ka mbledhur plot 33 milion djegës, duke u bërë në fakt edhe një person pa kohë. Ne themi që të rinjtë, të adoleshentët e ditëve sot me ndoshta nuk e njohin Victoria Beckham si këngëtarja Posh Spice e grupit legjendar Spice Girls, por pa dyshim e njohin Victoria Beckham si një nga ikonat e modës. Gjithashtu, çdo dalje e saj publike bëhet në fakt një lajm, por edhe komentohet, le të themi që ka pasur shumë komente në lidhje me Victoria Beckham për mënyrën se si ajo ka shfaqur veten e saj në media përgjatë të gjithë këtyre dekadave të jetës publike. Dikur ka thënë se nuk lexon shumë libra, por lexon revistën Vogue. Gjithashtu është konsideruar si një person që nuk paraqesh dhe është gjykuar, le të themi, për këtë, por asnjëherë ajo nuk është vendosur në kritika të jashtëzakonshme, gjithmonë ka qenë një personazh i dashur nga publiku, le të themi, në masivitet. Duke uruar në fakt 50 vjetorin Victoria Beckham, kemi ardhur dhe në përfundim të Virtual Wars. Unë ju rikujtoj se mund të na gjeni në platformat tona sociale, mund të na gjeni në Instagram, mund të na gjeni në YouTube, edhe në Facebook me emrin ABC News Albania, ku keni edhe hapësirat për të lënë komentet tuaja janë në lidhje me gjërat kryesore të ditës, që mund të lexoni të përditësuara në webfaqen tonë abcnews.al, por mund të na ndiqni edhe në radio në frekuencën 105.m. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, mos u ndani nga ekrani ABC News. Bashmirëpafshim. Jepë të heqen! Një pak të shirushëm, nën gada!